Neve po diskutojmë ende edhe jashtë kamerave lidhur me tregusit kryesor të buxhetit, por e mbyllëm pjesën e parë me një pyetje të zotit Subashi dhe do doja, nga që e kishit fjalën ju zoti Gjokutaj, pikërisht përgjigjen e parë të kësaj pyetje. Pra, është një buxhet që shikon nga zhvillimi ekonomik apo është një buxhet i një arsyetimi ekonomik sikur se u shpreh zoti Subashi? Buxheti natyrisht që e synon ekonominë, po e synon në mënyrën që e ka nisur prej vitesh tashmë nëpërmjet zhvillimit të politikave të investimeve në infrastrukturë. Dhe natyrisht që infrastruktura është një qasje që është e ndërtuar dhe pikërisht nxit burimet e ekonomisë. Ajo që fashtrojmë aktualisht që duhet ishte pjesë e konsultimit publik para se buxhetit bëhet dhe grupet e interesit duhet ishin fokusuar pikërisht tu, mos t'ja lini thjesht asaj qasjes opozitare dhe studiove televizive, është pjesa se sa kjo investimi në infrastrukturën e transportit rrugor kryesisht, pasi kemi transporti e rrugor është harruar ndër vite, për të mos thënë që transporti rrugor është inekzistent përsa i përket qoftë mallrave, qoftë pasagjerëve, dhe nuk e kanë nxitur dot atë rritje ekonomike për arsye se transporti bëhet efektiv momentin që nëpërmjet ndërlidhjes i qas tregjet bujqësore, prodhuese, zonat industriale të vendit apo zonat mineral mbajtëse të vendit, pasi nuk mund t'i quajmë. Dhe pjesën e atyre destinacioneve që kanë të bëjnë me aksesimin e peisazheve dhe pjesës turistike. Të gjitha këto, për te investimeve që janë bërë të segmentuara, nuk arrin dot ende për shembull një pasager që niset nga Vlora për të vajtur në Theth, të thot për sa orë më rrin. Pra, transporti do ishte efektiv që se të thuet që në përmjet investimeve ne e kemi shkurtuar konë. Mund t'jetë shkurtuar me segmente kjo pjesa. Po mungon analiza e plotë. Ose është vetëm koha, është pjesë e kostës dhe kostua nuk lidhet thjesht dhe vetëm me rrugën se si ke investuar. Kostua lidhet dhe me mënyrën se si ti i qasesh politikës së mënyrës së transportit. Transportet tona bëhen kryesisht me karburante. Nuk kemi hyrë ende në transportin e gjelbër. Dhe natyrisht janë shtuar makinat elektrike, po jo mjaftueshme. Shumë drejt. Për të mos e detajuar, është një kosto madhore në transportin ton, sidomos për transportin e mallrave, pasi ka kosto më të lartë në rajon. Nga ana tjetër dhe pjesat që lidhen me mënyrën se si e gjitha kjo do të alternohet me zhvillimin e ardhshëm të turizmit. Kemi të bëjmë këtu me transportin e pasagjerëve, i cili këtë vit ka pasur problematika të ndjeshme për sa i përket mënyrës se si neve e kemi vuajtur, dhe si qytetar vet, po dhe se si kemi akësuar. Ngriti edhe shqetësimin Zori Salaj kur tha që nga ana tjetër do të thotë se buxhetit në turizëm është jo i duri. Ajo çfarë nuk është ekonomike apo çfarë nuk i ka shërbyer biznesit, është pjesa se sa ka punuar tashmë jo vetëm nëpërmjet buxhetit, po politikat e programeve buxhetore në mjedisin e biznesit. Dhe këtu ka rol qeveria të madh përveç atyre se si do të orientonte subvencionin, pasi njëra është politika fiskale nëpërmjet nxitjeve me lehtësira apo me qasje të ndryshme. Tjetra është politike subvencione dhe politika rregullatore. Mjedisi biznesi dhe klima në përgjithësi e nxitur qoftë nga subvencionet e pakta, qoftë nga ende mjedis rregullator kompleks dhe mbytës, natyrisht që nuk e ndikon këtë ekonomi. Tjetër, ekonomia tjetër kush është? Ekonomia jo infrastruktura, pjesa e ekonomisë prodhuese, pjesa e importeve, tregtisë në përgjithësi dhe pjesa e shërbimeve. Natyrisht që kjo ka nevojë jo thjesht për vetëm qeverinë, ka nevojë për një gjithëpërfshirje të sektorit privat, i cili nuk ka përqafuar ende kë inovacionin, i cili duhet ishte i tillë që të ndikonte në rritjen e produktivitetit nëpërmjet përfshirjes së tij. Të gjitha këto së bashku, natyrisht që buxheti nuk i adreson sa duhet me fonde, ose për të thënë i jep shumë pak, dhe këtu po them për bujqësinë, e cila duke i dhënë pak, bujqësia është tkurur. Nga 19% është bërë 17%, pikë 6. E njëta gjë ka ndodhur me eksportin, i cili ka rënë. Mirë po, këto dy, të themi, grupe aktivitetesh, natyrisht që kanë ulur potencialin e Shqipërisë për të qenë një treg më i rritur dhe për të krijuar atë vlerë të shtuar që të shpërndahet te njerëzit. Dhe duke mos e pasur këtë, buxheti nuk ka si ndjetje të jetë me atë frymarrjen e mjaftueshme, pra ka një farë mënyrë asfiksim. Po, zoti Subashi, që unë prisja tjetër qasje, ose më thak një përgjigje më duke njohur intelektualitetin, informimin profesional edhe akademik të zotit Gjokutaj nga ana ekonomike. Tani shumë më duhet si përgjigje shteruese. Shiko,
Nëse do themi që buxheti ka rritje dhe na zot thuaj se të gjithë nevojat që kanë nevojë për të zgjidhur nevojat e momentit, ka rritje, mund ta tregojmë edhe një tabelë. Patjetër, jo, tele. Po, nëse grafiku 3, nëse do themi, nëse do themi që ky buxhet ndikon ekonominë dhe është ekonomik, unë them jo. Këtu. Faleminderit, ja ku e keni rritjen. Për çfarë arsye të madhe? Se ju thoni që s'ka rritje. Shikoni miliona. Shumë. Rritjet janë investime, shikojmë janë ka ndërtime tani. Themi rritje ekonomike, po flas tjetër gjë. E pa, po investimet ke ekonomia të rëndimojnë. Që ka politika, unë mendoj që klasës tonë politike dhe gjithë që zhvillimi që nga 92 i mungojnë politikat e mirëfillta për ekonominë. Pra ne jemi një vend pa politika ekonomike. Po vetë buxheti është një lloj politike. Gjykoj, shiko. Është zgjim buxheti është nevoja jetike. Do të ishte, një do të ishte atëre, nuk do të thënë që bëra një buxhet. Mbaroi zoti Subashi pastaj zoti. Nuk ka ide. Pra neve kemi lëvizur çdo vit kemi nxjerr ndonjë si të them, le kemi kapur dhe pa përgatitur. Një vit kemi turizmin, një vit pasaj nga ka dalur nafta, një vit nga ka dal gruri. Pra, kur ra turizmi duke të gjendrushëm, kemi 3 vjetë pra, i ponaritet fort. Jo, po të shikosh, pra unë dhe temi ekonomi, qëfar drejtimi do marrë ekonomia jo? Kjo, po të shkosh, shko vetëm në Turqi, po marrë Turqin, po marrë një zonë, Giresunin. Pjesa perëndimore e Turqisë, kufi me Rusinë, me deti bllad. Po shkovin cigan, Turqia është gjigant. Jo, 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 një drejtim. Ajo zona atë kishte vetëm lajthinë. Pra ishte sa Shqipëria dhe nuk mbillte asgjë tjetër, vetëm lajthin dhe prodhon. S'kemi ai si propagjen e të me vetëm me arrat me lajthin. Thash për këtë, thash edhe tim ka 70 prodhonte 7% të prodhi, të 80% prodhimit, 70% eksportit. Ekonomia e Shqipërisë nuk ka sot në Turqi. Prodhim jo. Prodhim, po thash o krasim, thash mora një shembull sa qeni. Prodhim skemi. Eksport skemi. Si nuk kemi në këto skemi as të ardhurat, ku jemi? Nuk të ngroh turizmit. Që është rritur në meritë e... Atere në lidhje me turizmi... Neve akoma nuk kemi turizm, po flasim për agroturizm, kemi turizm, por kur shkonte ka i restoranti që ka bërë në fshat, nuk gjen produkte agroturizmi. Pra nuk gjen as pul fshati, po gjen qumësht, parmalata, që janë ato më kuti, gjen tani. Dhe më të gjëra tani, po kemi program komtar, pra nuk kemi program, së kemi politika komtare. Jo së është bugjet i mirë, po nuk është për një vënd të qëndrushë. Jo, që i mirë nuk është, me këtë i këtë dherë tani. Po problemi nuk është sa i mirë, është problemi është sa i adreson ato kërkesat e tanishme dhe ato të ardhme. A do të orientojmë qytetarët? Atëre në lidhje me këtë se kjo qëllimi nuk është të diskutojmë të shajmë çfarë ka bërë qeveria këtu. Qëllimi është ta jo. Çfarë do të flasim për politikën e qeverisë? Qëllimi është që se kështu nuk është problemi vetëm faji i qeverisë. Nëse ta kemi edhe faji të klasës politike, se ne pozicionohemi me ato çfarë kemi shifra, ti interpretojmë drejt bazuar mbi gjithë ato çfarë ka angazhime dokumentare. Pra, ka një kornizë, si që përmënda, edhe për integrim BE, që nuk mund të shmange dhe qëfar kërkon ajo. Kërkon që në bugjetin e kemi vetëm për BE, janë të akordon për zonë. Në që se kemi bugjetin për vandin, e kërkon për si bugjet për vandin. Pjallën, zoti Salajtja e lëmë. Jo, kësha të në replikës në i farë mënyrë. Po, jo, mbarojnë i zoti Ljukë. Jo, kaj, nuk ka. Mbarojnë, nuk kam më presë. Nuk më prispu se... Se nga gjeti, për shëmë kur, në ra Covidi... Zotin Subashi nuk mbaron kur, po e hape një debat. Jo, a në ra Covidi, dhe vitin pas Covidit, thamë do mbjellim grur. Qeveria se s'kishim grur, kishim frikë nga blokua gruri. Pra, po rasmini e grurit. Ta një ra, për kërë që bërë shura Covidit. Nuk është ma aqë. Mënyra përgatitjes e këti buxheti, bënë atë që ne flasim vetëm e marim pjesë të buxhet. Dhe duke marë pjesë, kanë gjithë të drejtë. Ajo që unë kam vënë tek përgatitja e buxhetit është që në lidhje me ata që ne po themi në drejtimin ekonomik, në sinjalet që në primim buxhetit jepen, për të gjykuar ne duhet të shikojmë variacionet. Pra, nëse unë kam një politikë ekonomike, do veproj. Se do ndërmarr aksionet për të mbështetur politikën ekonomike. Dhe këto aksionet do duken në variacionet në shifra të zërave për katës brenda buxhetit. Ja ku e kemi. Jo, unë flas për përqindje. Merr më shumë nuk do të thot asgjë sepse merr më shumë se aq, me thënë drejtën, por Ministria e Infrastrukturës ka 40% të ndryshë të variacioneve. Fondi zhvillimit ka rreth 15% të tjera, ndërkohë që Ministria e Bujqësisë dhe zhvillimit rural ka 3%. Ndërkohë që Ministria e Turizmit dhe Mjedisit ka 12% që në vlerë me gjithatë me një variacion. Një rritje ndjeshme nga një rritje. Shiko, nga zeroja variacioni është shumë i lartë, sepse ka qenë vetëm më fal pak, ka qenë vetëm 39 milion euro për turizmin. Rritje me erë. Ka qen nga një bazë shumë e vogël. Viti 25 është 39 milion euro Ministria e Turizmit si buxhet.
Pra, Ministri i Turizmit ka vetëm mjedisi në vetvete dhe politika dhe, për sektorin, nuk ka investime. Atëre, kjo është element tjetër, nuk ka sektor privat. Atëre ti ndryshojmë emrin. Atëre edhe nëse ne shikojmë Ministrinë e Ekonomisë, Ministria e Ekonomisë, për të bërë analizën duhet mbledhur edhe me vitet e kaluara për shkak se ne çdo vit, çdo 2-3 vite ne ndryshojmë financat, i ndajmë nga ekonomia. Tani janë ndarë. Tani janë ndarë dhe ti po do të bësh një analizë. Domethënë do të ndem edhe e kulturës ka gjëra pas me to. Ajo realisht ajo është tjetër diskutim. Ajo atë thoni juve, unë nuk i fal atë. Realisht jam sepse unë po bëj analizë. Dhe analiza ime është që unë më bashdashu ti bashkoj gjitha bashk dhe të shikoj që ndryshimi është është i vogël. Është ka një përqindje shumë të vogël ndryshimi tek Ministria e Ekonomisë aktuale, 2025-a, krahasuar me totalin e zërave që bëjnë ministrin, pra Ministria e Financës dhe Ekonomisë, sot, së bashku me Ministrinë e Financës, Ekonomisë dhe të Kulturës. 62 milion euro më shumë, se pra, na e jep në plan të parë, faleminderit të regjisë. Pra është një shifër shumë e vogël në lidhje me këtë buxhet kaq të madh. Ministria e Ekonomisë është ajo që normalisht duhet të ndërmarrë këto planet e aksionit për të nxitur zhvillimin e vendit. Pra te Ministria e Ekonomisë kemi një përqindje shumë të ulët variacioni. Pra 62 milion euro 62 milion euro. Atëre, ato 62 milion euro më shumë do parë edhe edhe se çfarë zëra është janë, sepse ke edhe ndihmë ekonomike, asistencë sociale, ndihmë ekonomike, shumë e shumë vora ta bëjë në krasimin, në krasimin se po ti shikosh tabelat dhe shikosh. Ose mos u nuk dëgjova dhe nuk depres asnjëri. As profesor. Jam profesor, nuk bëj si profesor. Kështu që më lë të mbaroj. E dyta është në lidhje me gjykimin e buxhetit. Në qoftë se ne shikojmë është mbi gjysma e buxhetit, ndihmë sociale dhe pensione. Po, i lutem regjis grafikun e mëparshëm, nëse është e mundur. Kemi grafikun 3, mund ta bëjmë shifrat sa 20%. Sepse është pikërisht krahasimi. Ja 41, 38 ata që me argumentin e faleminderit regjis në kohë reale, fondi mbrojtjes sociale 2.48 miliard euro. Pra, janë pothuajse 3 miliard tiru mllakosin sepse dyfishuar me 11 vite përpara. Do parte si ka qenë në vjet, ku ka hyrë, pra dy fishime këto do duhet me... Një, s'ka dy fishime në fond. Ndaj, nuk... Gjithsesi, dhe kjo, këta analizi duhet bëjt tani, nuk i përket vetëm kësaj qeverie, po të gjitha qeverive në vazhdimësi. Pra dy janë elementet konstant të buxheteve në kohë. Reforma strukturore që shkojnë gjitha për rrugë, pra flasim për struktura dhe shkojnë gjitha për rrugë, dhe mbrojtja sociale. Që zë një peshë shumë të madhe dhe rritet vit pas viti. Dy boshte, do një thonë. Dy boshte. Atëherë, e lëmë një anë në pjesën e analizës mbi infrastrukturën, sepse thamë që është një përqendrim i buxhetit, i cili presupozon që të ardhura do të jenë... Shumë mirë. Pra, jemi një familje, do të bishojmë për ta kuptuar më mirë. Fytyrën njerëzore të buxhetit. Për ta kuptuar më mirë. Një familje, ka një buxhet sa. Dhe ç'bëjmë neve si familjarë të gjithë? Nëse kemi të njëjtën rrogë, me ato rrogë mund të ndërmarrin disa shpenzime që mund të prodhojnë ose mund të mos prodhojnë vlerë të shtuar. Vlerë të shtuar tek familja kush është? Investimi në vetvete, në investimi për universitetin. Pra, investime të tilla që bëjnë të mundur që me kalimin e kohës ti të krijosh një vlerë të shtuar duke ndryshuar drejt duke ndryshuar shpenzimet e tua. Pra jo thjesht për mbijetesë, por duke shkuar pak përtej. Atëherë ne në këtë buxhet kishim mundësi që mos të bënim dhe ato të viteve të tjera që kemi bërë thjesht mbijetesë dhe rakordimin e zërave kontabël, por si ky babai i familjes të çonte financat, një pjesë të financave në ato zëra që ashtu si prindi investonte fëmia, në ato zëra që ky shtet i investonte për të krijuar, ku e di, know-how tek arsimi. Se dhe themi arsimi dhe tek arsimi ka një variacion shumë të ulët. Pra, tek ato element që e bëjnë... Rritin e tërësisë... Pra, që kryojnë atë mirë qënje që jo do mos është mërishë lidhet me GDP-t. Dhe GDP-a është dhe një indikator që qëndronë dhe qëndronë në momentin që ne do konsiderojmë mirë qënën totale të një individi. Dhe e dyta është, ajo që do të thamë më herët, mbrojtja sociale. Ne dhe mburemi sepse rritet në vazhdimësi mbrojtja sociale dhe këte e marim për një sukses. Nuk do të quaja një dështim të shtetit tonë. Edhe pse parat janë më shumë, edhe pse po sepse ato specifike është më e lartë. Do t'ja parësuje, sepse kjo që po them është shumë sensitive dhe është duket si paragjykuese. Nuk është absolutisht e tillë. Për shkak sepse ne heqim pothuajse mbi 40% të buxhetit tonë
i çojmë në për kategori, në një kategori sociale që rritet vit pas viti, dhe çdo të thotë që rritet vit pas viti, do të thotë që kanë pensionistët, shtohen jo, me 17000. Jo, sepse pensionistët janë më vetëm. Jo, pra, pensionistët hiqin më vetëm. Atëre 3 miliard që hiqin pensionistët, 1.2 miliard, ke pothuajse 1 miliard, pothuajse 2 miliard që ke që ke mbrojtje sociale. Pra, hiqen 1 miliard që pensionistët, të cilët dhe ata janë vetëm konsumojnë gjërat e përditshme në ekonomi, e cila shkon në 2/3 shkon në import. Edhe ajo e pensionistëve nuk pa në 1/3 kontribuon në ekonominë e vendit. Ndërsa kjo këtu, këto janë përveç fakti që ikën, se edhe këta janë njerëz që konsumojnë madhrat e jetesës së përditshme, edhe këta në 2 miliard 1/3 shkon në ekonominë e vendit. Pjesa tjetër shkon në madhra importi. Përveç kësaj, çfarë vëmrenë që duke u rritur mbrojtja sociale, nuk bën njëri një analizë, o zotëri, mos është rritur varfëria e këtyre njerëzve? Mos këta sa njerëz kanë dalë nga varfëria? Mos vallë neve duke drejtuar fonde pa fund në këtë kategori. Thjesht kemi gjetur atë rehatin e po flas të politikë bërës dhe të nëpunësëve, civil dhe të politikanëve, të cilët thjesht bëjnë të thonë, do na vi turizmi, mos lodhemi, njerëz kjo janë ato remitancat e shkreta që vajtën 30 vite që po na mbajnë gjallë, se ndryshe unë shikoj që nuk punon, pra ajo që falon në gato, është nuk ka si lloj vizioni për ta. Në momentet vështira na kanë. Janë ato rrugët të cilat janë nisur dhe që është rekomandimi biles dhe kote funde dhe fëmëne, a tha kujdes me rrugët, që se ka bërë në asim vënd. Se gjithmonë thot infrastruktur dhe ata thot kujdes. Pra kemi përqëndruar gjithë ato municionet tonë, në rrugë, ata thonë kujdes me disa kontrata. Bëni kujdes sepse ke të përqëndruar në një sektor të caktuar. Dhe duke shpresuar që remitancat e para dhe pjesa e turizmit mos të ndryshoj. Do sa më pak rrugë, po më shumë... Në moment, duke konsideruar që do kemi një të ardhur konstante, ose në rritje krahasuar me vitin që vjen, dhe hajde tani të hedhim të gjitha të rrugët, por risku, po flasim edhe një herë, është base jo tani i madhë, është mundësia humbur më shumë se sa risk. Ne gjuajmë sfid, me që se është dhe të gjuajmë, pavarësisht se nuk e gjuajmë sfidurës, profesor, shiko, prioritetet e qeverisë duke parë tabelat, ne shikojmë se kë ka prioritet qeveria, ati që ka dhe më shumë. Tani unë prisja nga Flori, e profesor Flori, që këj prioritet a javlen, as javlen, se do të ndajmë, dhe unë po flasë, dhe ka fortuna njërzore, bugjetet, është përmasë, jo, prioritetet që ka qeveria, dhe këtu jam, këtu jam dhe të gjokutën, pra, a janë prisja tjetër qasje nga profesor Flori këtu, pra do të është, në qovë se Ministri Energjitikës ka marë fondin më të madhë, ati është dhe drejtimi më madhë i qeverisë, a javlen, a nuk javlen, kjo është ajo pjesa, për në rëdyrë, kurse për pjesën e dytë që të flerit e socialet, edhe sidomos të karsimi, shiko, vërtet ka rritje. Jo, socialet e shme arsimi. Jo, jo, mirë, socialet e arsimi në dyja, po ta shikojmë të arsimi, ne dhe s'kemi në zënës, ne po na bjem pra nga vit për vit, kurse bugjetin po e rrisim. Dhe atë themi që kemi prioritet arsimin, nuk dim qëfar drejtimi kemi në arsim, se ne po na ikin njerëzit, mbarojnë shkollën e lartë, mes me ikin dhe është investim, vetëm përveç detyrimit si shtetë për mos ta lënë analfabet. Por në fundit, a kemi prioritet arsimin, që drejtim. Pra ne po pregatisim, derim sot, kemi 30 vjetë që pregatisim gjenerat për botën. Pra intelektual, akademik, që që nga kam betur Edi me Florin, të tjerë nga kanë ikur, pa të gjitha para tonë, që kemi shpenzu. Të ljurëm, se... Edhe ju, nuk ka... Jo, nuk e kam fjallin për vetë atë, pa, nuk kanë që... Pra, kurse... Shqyqyr kemi një... Po, nuk thash, për e grupë të leja në mirë... Shiko, të rizon, e përëmi nuk mund të thua që ja vlenë, apo nuk ja vlenë. Kurse, pra, asë dhe njerë, nuk të thua që te evidentosh problematikat, po ja vlenë, si ja vlenë, nuk e themi do. Jo, jo. Nuk mund të mbarë në faktikisht, në fakt, ne këtë duhet i sugjerojmë qeverisë. Unë nuk jam asë për t'i bërë qefin qeverisë, arë për s'ta goditu qeverinë. Qfarë është e mirë, është e mirë. Pra, në fundit, si në sociale, si në pensione, si në diçka tjetër, qeveria ka vëndorë dhe është ndirë, t'jemi të nërjeshëm, e ka ndirë qytetari. Fondin e mbrojtjes sociale, gati të dyfishuar në 11. Vetëm për sociale, po mos harrojmë që ne po na shkon tërë mosha, po shkon drejt sociales, po na bëjmë tërë prejzë dhe ka në nevojtë tërë përndim, të harrojmë. E si më përshëndet, se po rritet
të rinë po na ikin. 723.000 të si të dhënave të fundit janë pensionistë. Dhe në qënë se të skrivat vlerë, ajo do të gjithë më shumë. Kurse kisha një diqka për pensionet, shko pensionet nuk janë qështë thjeshtë qështë të budgetit, më shumë se të gjithë qështë të kontributi, pra është 1.8 miliard. Duhet ndryshuar strategjat e pensionet. E pensionet, çdo qeveri do bëjë, për mua është kangecur, është një pensionet. Nuk tim që po, pensionet kanë ngjecur. Nuk i kemi pensionet, i kemi gjysa, i kanë pensionet kapitaliste, si një pjesë socialiste. Zotri i nderuar, kur ti kejnë 100 milion euro, që në dyja të fundit të djetori do të shpërndajnë për prindrit e tu, për prindrit e mi, shumë mirë, jo, zotë Gjokuta, po, jo, nuk është kjo, jo, nuk është kjo. Unë do të ketë një, shiko, propozit. Në 723.000 pensionet që përfitojnë. 511.000 përfitojnë 150.000. Tani, le mosh më fatos. Fatos, më duhet të kërkosh për një lëmosh. Jo, po them diçka tjetër parimore, mase ne në lidhje me parimin ekonomik të pensionit. Ajo si pensioni 3. Jo, fatos. Ju e dini mua fatos. Tani më shikoj. Shumica e pensionistëve tan marrin pension socialist. Gjysma marrin pension kapitalist dhe pjesa tjetër pension oligark. Pra, pension oligark s'ka. Si një oligark, po të them. Sasi ati është oligark. Po të marim këtë ministra, ministra, deputet, pensioni me lartë mund të jetë 700-800 mijë lekë. Jo, është një 2 milion, 3 milion. Shtre melon. Se ai merr për shkak. Po mund të jenë 10 veta. Jo, edhe problemi. Edhe në administratën që janë me status, kur vjen puna, ai që nga shefi i lartë që janë të nivelit parë se Gjokuta i di më mirë nga unë, i kërkoj ndjes publikut për mos se s'kan punuar në një administratë. Me 2 milion të vjetra pension. Ti më mund të jesh një deputet, kur vjen puna merr përqindje. Kurse ai që është në nivelit e dytë, megjithëse është me statusin e në punë civil, nuk merr. Po çfarë merr? Ai paguan 10 lekë më shumë dhe merr pension 3 fishin. 510.000 pensionistë, pensionet nuk pensionet nuk janë çështje buxheti për mua. Pensionet janë çështje kontributi. Janë buxhetit, jam dakord me zotin Sa. Çështje kontributi dhe si çështje kontributi, pensionet duhet zgjidhen me një strategji dhe me ligj tjetër, duhet të kemi një ligj ose një mënyrë funksionimi tjetër të pensioneve. Kështu është, nëse do mendemi pa pension. Atëherë shikoj se po diskutojmë për buxhetin dhe në fakt ajo që qendrohemi ke buxheti. Ajo që vlen është në atë çfarë shtron edhe Fejzo edhe Flori është sa i balancuar është buxheti, për arsye se kjo ishte edhe qasja. Pra, në kuptimin e asaj çfarë duhet të jetë me çfarë po bëhet. Buxheti i balancuar në vetvete apo ai që konsiderohet një buxhet që i përgjigjet nevojave, është ai që harmonizon më së miri investimet në infrastrukturë, në teknologjitë gjelbra dhe këto teknologjitë zgjuara që rrisin ato çfarë përmenda, si dhe indikon direkt rritjes ekonomike, jo vetëm, pra nuk po flasim infrastruktura ndihmon ekonominë. Dhe kjo harmonizohet me kë? Harmonizohet me shpërndarjen e barabartë. Atë është shumë mirë qeveria që ka dhënë energjitë, rrugët do të kthehen fitimi thoni ju nesër. Çfarë është problemi? Ishte besoj problemi që ndaj është isha ja ose ta mbaroj. Ta mbaroj zoti Gjokuta. Nuk ta mbaroj zoti Gjokuta. Pra, ky është krahu që qeveria nëpërmjet buxhetit, programeve buxhetore investon në to. Dhe çfarë do adresoj? Do adresoj pa barazinë. Pa barazi tani janë të niveleve të ndryshme. Kemi pa barazi në këtë stresat sociale të ndryshme, kemi pa barazi në ekonominë, në trajtime të ndryshme, kemi dhe atë që janë popullatat e cënushme. Të cënushme janë pikërisht pensionistët, ata që janë për përkujdesjen sociale dhe në tërsi ato stresa që nuk arrin dot të gjenerojnë të ardhra përveç se atyre çfarë u jep shteti. Këtë ky buxhet e bën në mënyrë të pabarabartë. Pse se 40% e fondeve të buxhetit prej 8.2 miliardë euro janë dhënë për 5 deri në 10, për 90% të popullsisë, që përfshihen këtu gjithë grupet e atyre çfarë janë pensionistë, gjithë shtesat në nevojë. Ndërkohë, 60% e buxhetit ku futen shpenzimet e pagave të administratës, shpenzimet e mirëmbajtjes e qeverisë, që ja, mund të quhet shpenzime operative të mirëmbajtjes e interesave të borxhit. Shpenzimet e tjera që kanë bërë me mirëmbajtje e pushtetit vendor, i cili merr dhënë një pjesë konsiderueshme, dhe shpenzimet e tjera që hyjnë te investimet kapitale, ajo 1.6 miliard. Këto përbëjnë rreth 60% të 8.2 miliard euro. Dhe shpërndahen për 5 deri 10%. Dhe kush janë këta? Janë pikërisht rrogtarët, përfituesit e fondeve, për të mos i hyrë se si shpërndahen për kompanitë e ndryshme shqiptare, programet e partneritetit publik-privat dhe një pjesë e caktuar e atyre që janë të lidhur me qeverinë. Pra, është që këtu të kuptojmë një shpërndarje pa barabartë. 5% e popullsisë deri në 10 themi, popullsisë rezidente në mënyrë mesatare merr gati 20.000 euro në vit
rishpërndarje, fonde të rishpërndara. 90% që i popullësis merë deri në 2.000 euro në vit fonde të rishpërndara. Dhe kështu që bugjeti në terma mesatar aritmetikor nuk e ka arritur dot objektivin e ti. Pra, një ndarje të drejtë të investim vërtet, por të rrisë ekonomin që të ndimoj. Pra, levat e bugjetit në këtë mes, ku kanë ceduar, pikrisht e barazia, nuk kryon barazi për të gjithë njërzit njësoj, nuk kryon nga ana tjetër edhe që ndrushmëri, që zdo të thotë. Pra, konsideron tortën e palëvishme, heqë këtej dhe vë këtej. Jo, jo se të rrisë tortët. Që këto që investojnë që objektiva bugjetor të kenë lidhje me objektivat a fatgjatë, të zhvillimit ekonomik, të mirë qënjes, parësuj se politika dhe strategika plot. Dhe nga nga tjetër, ne me shtrojmë qështjen tani për konsultim publik që nuk u bë, efikasiteti përdorimit të tyre. Këtu hym të investimet të cilat në vetë vete janë planifikuar një piesë e madhe të mbylleshin brënda një kohet saktuar, nuk janë dhe bugjeti merë dhe ato fonde që i takojnë bugjetit vitit kaluar. Dhe ja ku jemi në një moment që bugjeti do t'jep të logari me analizë dhe ka të drejtë Flori, e para transparenca e të dhënave është shumë për të dëshiruar, pra asyse do t'jesh njëri tejet i duruar për të mbledhur gjithë të dhënat, analizat specifike mungon, relacioni bugjetit është një përsëritje e vitit të kaluar. E përmëndi, pa këtë salaj që nuk ka shumë ndryshim nga qasja, që ta kuptoj gjithetarit qarë është bugjeti vetë. Ky është një bugjet që është përgjigjur minimalisht interesit publik, apo të temi asaj qëfar kanë kërkes qytetarët, të cilët vërtet duan rrugët, për rrugët i donin që ose dojnë dimonin. Momentin që këto rrugë nuk e arrin atë qëllim, atëhere të paktën në thuaj se qëfar du bëhet me, jo vetëm me pensionet, po me gjithë jetët të tjere, se kemi të bëjmë paga me shumë. Me të gjitha, në lutëm, zëti Salaj, sepse në mbarojnë dhe pjesa e dytë, doja japë mi njerë fjallë në juve, pasi të marim pak minuta pushim për mesajët publicitare, dhe dikëtemi pjesës e tretë dhe të fundit të emisionit për sondër.